bëjë njësoj në gjitha rrethet e Shqipërisë, normal do të kem nota fiktive. Përsa kohë nuk kam standardizuar atë që quhet në gjithë botën të kem standard për notën, kjo do të vazhdoj gjithmonë. Dhe unë them gjithmonë, mua më bënte përshtypje në 2014-ën, shpeshherë kishte maturant që shvendoseshin nga Tirana në Lushnjë apo në Rogozhin apo nuk e di për vitin e fundit maturës, sepse thoshin e bëjmë provimin më pak me stres atje se sa në Tiranë, sepse në Tiranë vinë gjithë na kontrollojnë përsipër. Për mua, për sa kohë s'kam standardizim, ky fiktivitet do vazhdoj të jetë gjithnjë. Ka dhe gata ekspertë që mendojnë se matura duhet të rikthehet skemës së dikurshme atë të dhënies së provimeve edhe me shkrim edhe me gojë. Mendoni njëjtë? Yes. Po. Më pëlqen jashtë masë shumë dhe e thënë kjo që ka filluar tashmë të artikulohet, më vjen shumë mirë. Unë jam ai brez që provimet e maturës i kam dhënë edhe me shkrim dhe me gojë, dhe po realisht më pëlqente shumë kur kisha komisionin që më merrte në pyetje në provim me gojë, edhe kur e kam dhënë në Zvicër maturën time në vitin 2003. I njëjti komision ishte dhe atje, provimet kryesore jepeshin edhe me shkrim, edhe me gojë dhe në fund kishte një notë finale. Dhe për mua ka qenë nivel matës shumë i mirë, sepse një komision është më i përgjegjshëm sesa një individ i vetëm që kontrollon fletën. Nëse s'kam komision me gojë, të kem korrigjimi kompjuter që nota që vendos çdo korrigjues të jetë e njëjtë. E kuptoj.